Mes mrekullisë së peizazhit dhe historisë që të ofron Palasa, me një arkitekturë mahnitëse, shtrihet plot elegancë Green Coast Resort. Vila elitare të tipologjive të ndryshme, shëtitore me njësi shërbimesh prezidentët dhe të gjithë pushuesit. Green Coast Resort, aty ku sofistikimi dhe originaliteti bashkëtojnë, është tashmë një ëndër e prekshme, falë mundësive për financim dhe programit të qiradhënies. Mirë se vini në shtëpinë tuaj të re në Rivierën Shqiptare. Green Coast Resort, thesari i vërteti mes dheut.